se i përket përshkrimit të ti fizik, dhe më dhënë pamje e ti si është duk, për nga meri sallallahu aleyhi sallam. I kemi marrë këto hadithe nga libri virtytet e të dërguarit, dhe më thonë për nga meri sallallahu aleyhi sallam. Virtytet e për nga meri sallallahu aleyhi sallam, libër që ka shkuetur imam Tirmidhi, rahimullahu ta'ala, dhe cilin libër pastaj e ka marrë dhe ka përpunu shekhu imam muhadithi i këti shekullit, Sheikh Muhammad Nasr al-Albani rahimahullahu ta'ala, i cili është munduar të bëjë dallimin mes haditheve të vërteta dhe haditheve jo të vërteta që flasin për figurën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe ka hapur Imam Tirmidhiu rahimahullahu ta'ala këtë libër me kapitullin mbi pamjen, duken, fizionomin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Thot Enes ibn Maliku radiallahu anhu, thot pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nuk ishte as i lart, as i ulët, edhe përmendëm në ditët e kaluar ka qenë mesatar, as dukshëm i bart, as zeshkan, do më dhësë ka qenë që që themin gjuhën ton, plavosh, apo në gjuhën e Shqipërisë, biondin, po as ka qenë zeshkan, do më ka qenë mesatar dhe ngjyrë. Flokët nuk i kishte as kaqurela, as të drejta, do më dhënë, edhe flokët i tia ishin dreda, po jo kaqurela, si kurse Afrikanë, po shremot që kanë, po as drejta, si kurse i kanë shumisat e ne. Allahu Gjeleshan e zgjodhi për pejgamber kur i kishte 40 vjet. Kaloi në Mekë 13 vjet dhe në Medinë 10 vjet dhe vdiq kur i pati 63 vjet. Kurse flokët dhe mjekët e tij nuk kishin as 20 çime të thinjura. Domthon, këtë hadith e transmeton Imam Buhariu dhe Muslimi. Pra kjo është një përshkrim që ka bërë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam Enes ibn Maliku. Kush është Enes ibn Maliku? Është shërbëtori i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. 10 vjet i ka bërë hizmet. E ka shërbi, ja ka kry nevoja dhe pun që ka patur për nga meri sallallahu aleyhi sallam. Gjithashtu, në transmitim tjetër, Enes ibn Maliku pashtu dhe shumë normal, me përshkujt Enes ibn Maliku për nga meri sallallahu aleyhi sallam, se mas shumë ti ka pas kontakt me te, pse edhe sahabe tjera kanë pa, mirë po nëse ju kujtohet, ne përmendëm në dhesit e kaluar dhe se ka pas për sahabeve, që ka ardhë mare me shiku për nga meri sallallahu aleyhi sallam, ka ardhë mare. Për çkajt, për nderimit, për respektit, për madhërimit që kanë patur ndaj tij sallallahu alaihi wasallam. I ka ardhur marrë me shiku. Thotë nuk u ngopshmi duke shiku pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Shumë merak me shiku gjatë për më kënaq vetëm se duke e pa atë burr sallallahu alaihi wasallam. Për çka e ky edhe Aisha radhiyallahu anha për shembull, ata normalisht mas mirti kanë mund me përshku se kanë jetu e ngat me te, kanë jetu afer me te, kanë jetu ngusht me te sallallahu aleyhi ve sellem. Thot, pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem kishte 7 të mesëm, nuk ishte as i lartë e as i ulët, kishte një 7 shumë të bukur, nuk ishte flok, kaqurela e as të drejta, ishte zeshkan, dhe më thonë, anoj ke ka zeshkan loku, por nuk ishte zeshkan, kur este shpejton të, dhe më thonë, nuk este me një ece për shumën të njëri të molisur, të njëri të lodhur, të raskapitur, pra jashtë të domodhon sikurse me qenë domodhon plot energji dhe elan. Gjithashtu këtë hadith e bën vetë Buhariu dhe Muslimi. Pastaj Jabir ibn Samura radhiyallahu anhu thot: Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte buz plot, domun buz i kishte të plota. Sy madh, syti kishte të mëdha dhe zotën tek arabët me qenë sy madh është precizive të bukurisë. Kishte themra të vogla, dhe më thonë, kam nuk i kishte shumë, më dhoja sallallahu aleyhi wasallam. Puna e sy madhe, dhe më thonë, se është shenjë e bukuris, Allahu Gjeleshanu edhe hurijat e gjenet i ka emërtuar hurul in, dhe më thonë, gratë bukura që i kanë syte më dhoja. Hadithin e transmeton Muslimi dhe Tirmidhiu. Hadithi tjetër, Jabir ibn Samura radiallahu anhu thotë, një natë të ndritshme, pash pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam. E pash atë me një pelerin të kuqe, mantil, gjybe, shikova atë e pastaj hanën dhe më duk për nga meri sallallahu alaihi wasallam më i bukur edhe se hana. Do më hanë edhe pse është e bukur dhe të araba si dhe mos, hanës i kanë kushtu poezi edhe poezi, për të reguar bukurin që bart ajo, bukurin që ka ajo. Dhe të krasova bukurin e hanës dhe bukurin e për nga meri sallallahu alaihi wasallam, bukuria për nga merit ishte shumë me amadhe se bukuria e hanës. Transmeton imam Tirmidhiu, hadithi është sahih. Thot Ebu Hurejret radiallahu anhu,
pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte lekur barf, sikur se të jetë i krijuar nga argjendi, dhe kishte flok pak si të valëzuar, dhe më thonë, ajo që thamë më herët, nuk ishte kaqurela, asë të vete, për i kishte, dhe më thonë, mes kësaj edhe asaj. Normalisht se ka edhe shumë hadithe që e përshkruajnë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, por kjo është ajo që është domethënë një pjesë e përshkrimit fizik të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra shlohet një pyetje, pse sahabët e kanë përshkruajtur pejgamberin sallallahu alaihi wasallam? Pse e kanë përshkruajtur në mënyrë precize, detare? Edhe këtu dërshesh një dobi shkencore, thonë me qëllim është treguar përshkrimi i sakt edhe i plot edhe detal i fizionomisë dhe figurës e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, sepse ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, men ra'ani fil manami faqad ra'ani, ai që më shef në andër mua më ka pa, fa inna shaytana la yatamathalu bi, se shejtani s'ka mundësi të merr formën time. E tani nga e kuptojmë na se e kemi pa pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në andër apo nuk e kemi pa? Prej ka e kuptojmë? E kuptojmë duke përshkruajtur atë që kemi pa në andër, atë njeri që kemi pa në andër, e marim fizionomin e ti dhe e marim fizionomin që ka shkujt që kanë tregu sahabët, dhe krasojmë nëse fizionomia e ti përputhet 100% me këtë që kanë përshkruajtur sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, atëra e kemi pa pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. E nëse jo, atëra ai nuk është pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Andaj mos u habit, as mos u mashtro, as tjetër mos i mashtro. Se nuk e ke parë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në ëndër, por ke parë diçka tjetër. Shembull ndodh shumë herë dhe shumë kushi, shef në ëndër një njeri pa mjekër, i rujtun, thotë e kanë parë në ëndër pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. S'mundet. S'mundet që e pa mjekër pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Pse? Sa kurse shrujt sallallahu alaihi wasallam. Edhe ka pas mjekrën, kena përmend, ndërse kaluar ka pas mjekrën, më thonë, dendur, të plot, të mosht, ja ka mbush gjoksin, për nga meri sallallahu alaihi wasallam. Andaj, nuk është e vërtet. Apo për shembull, e shef njëri shumë gjatë, në ëndër, thotë, unë jam për nga meri, thu, ja, si jeti, pse? Pse, e ne si pas ka thonë, s'ka qenë as shumë i gjatë, as shumë i shkurtë, më mesatar. E shef një plak me mjekrën të thinjur, bardh mjekrën, si bora. Thotë, unë jam për nga meri, a është ai? A është ai, nuk është pse? Se çka tha Enesi? 20 kima i kishte të bardha, si kishte të mjekrën e tij dhe flokët e tij sallallahu alaihi wasallam. Domthonë nuk mundet me qenë. Pra çka është rëndësia e kësaj? E kupton a e ke parë me të vërtetë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam ndonjëherë apo jo? Edhe pra çka ulemat e kanë përshkujt? Jo për ta pikturu dikush. Jo për ta vizatu dikush. Jo për të bërë skulptur dikush. Ja, hasha wa kella, se si a'udhu billah. Por vetëm për këtë qëllim, dhe kjo është dobija dhe përfitimi nga këto përshkrime që kanë bërë sahabët pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Normalisht edhe aroma e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ka qenë shumë e këndshme, shumë e lezetshme. Saqë sahabët kur është djersit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kanë shkuar i kanë mbledh djersit e tij. I kanë mbledh djersit e tij atë pikat të djersit i kanë vënuar në atë kutinë që kanë pas parfymin. Thot edhe kur e vendosh mi të pikët e djerëzve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në kutinë e parfymit, era e parfymit u bë kë edhe më e madhe dhe më e mirë. Domthonjë djersi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ka qenë aromë, ka qenë misk, ka qenë parfym sallallahu alaihi wasallam. Dhe sahabët kanë tentuar ta mbledhin. Kjo ka qenë gjithashtu për veçorive të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Thot Enesi, ma shemem tu amberen kat asnjere, s'kam nuhat, amber edhe misk, dy parfymet më të mira, amber edhe misk. Amberi provohet nga mëlçia e balenës, do më thonë, është procedur e rand edhe madhe. Misku provohet nga gjaku i syrkadhes, i kaprollit. Edhe e ka procedur, do më thonë, atë qenë original, misk dhe amber. Thot, as misku, as amberi, që janë parfymet e shtrejnëta, thot, nuk vinin afer aromës erës së këndshme dhe të mirë që i vinë të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, transmeton Imam Muslimi. Po, edhe kjo ka qenë gjithashtu pjesë përbërëse e pamjes së Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Mirë po,
Kujt janë fatkesia? Këtë burr kaq të madh, këtë burr kaq të mirë, këtë njeri kaq të mëshirshëm, kaq gjigant, këtë njeri do më thonë që ishte shkak për shpëtimin e njerëzimit dhe udhëzimin e tij, na muslimanët s'pari nuk ja dim pozitën që ka Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Ne muslimanët nuk e dim jetën e tij. Ne muslimanët nuk dim sakrificën e tij që ka bërë për umetin e tij sallallahu alaihi wasallam. Ne muslimanët nuk u mësojmë fëmijëve tan jetën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Nuk u mësojmë fëmijëve tan pjesë nga ndodhit e ndryshme dhe të mëdha që ka ndodhur në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam.